t'i japim kohë të gjithë konsumatorëve të ujit që të vetë rregullohen. Në një kohë që është lançuar operacioni për goditjen e apozuesve me ujin dhe krijimin e lidhjeve të lishme për abonentët që nuk paguajnë, Report TV zbardh ekskluzivisht raportin dërguar parlamentit ku rezulton se asnjë qytetar në vend nuk furnizohet me ujë të pishëm për gjatë 24 orëve. Në të gjithë vendin nga 24 orë shqiptarët kanë mundësi që mesatarisht të furnizohen me intervale të ndryshme në mëngjes, drekë dhe darkë vetëm 11.4 orë. Nga raporti rezulton se zbulimi me shërbimin e ujësjellësit apo dërgimi të ujit të pishëm në banesa dhe subjekte bëhet vetëm në 80% të territorit, ku rezulton se në 20% nuk ofrohet fare ky shërbim, duke lënë një pjesë të konsiderueshme kryesisht në zonat rurale pa dubacion e ujit. Kritike paraqitet situata në pjesën e kanalizimeve ku përfshihen edhe ato të ujrave të zeza, nga ku siç shihet edhe në këtë faksimile, ky shërbim ofrohet në nivel 50% në të gjithë vendin. Ky raport flet edhe për matjen e ujit që hidhet në sistemin e tubacionit me shpërndarje deri te konsumatori, ku nga 10 litra ujë që pompohen matet vetëm 6.8 litra, dhe sasia tjetër prej 3.2 litra nuk matet duke u faturuar afrofe ose llogaritet si humbje në rrjet. Referuar këtij raporti rezulton se për gjatë vitit që lan pas 2017, uji pa të ardhurat për llogaritet në nivelin e 35%, pasi 65% arkëtohet, duke u përkthyer në litra, rezulton se nga 10 litra 3.5 prej tyre nuk arkëtohen edhe pse konsumohen. Arkëtimet për gjatë vitit 2017 kanë pasur një ulje me 8%, sipas këtij raporti, dhe ekspertët shprehen se në uljen e arkëtimeve ka ndikuar qenia e një viti elektoral siç ishte 2017. Ndalur tek abonentët me lidhje të paligjshme në të gjithë vendin, sipas raportit dërguar parlamentit, rezulton se ata janë 20% e totalit të abonentëve që kanë ujësjellës kanalizime në të gjithë vendin, ose në 10 abonent, 2 prej tyre janë informal. Po ashtu Report TV ka mësuar ekskluzivisht se pas Tiranës dhe Durrësit kanë aplikuar për të rritur tarifën e ujit, edhe 7 shoqëri, mes tyre ujësjellës kanalizimi Maliq, Gramsh, Kruj, Malsi e Madhe, Shkodër, Skrapar dhe Fier.